shkruan Bledi Mane. Dy nga trevat më unike të Shqipërisë, pavarësisht se janë në ekstremet gjeografike, kanë aq shumë të përbashkëta sa nuk i ndan dot nga njëra tjetra. Tepelena dhe Tropoja puqen së bashku me natyrën dhe historinë e egër, kanune lek dukagjinase dhe kanun labërie, nacionalizmin dhe dashurinë e thekur, folklorin unike të papërsëritshëm, kulinarin dhe rakinë e dobët, poetët me dell të tepruar emotiv dhe më kulminantja, zaptimin e kryeqytetit. Njëra pal për lau prona nuk u kujdes për trashëgimin, tjetra për larje e kopsiti mirë me letra e me dokumente. Interesante duket edhe kreneqësia e të dyja zonave kundër pushtimit Osman Sheku i Merad, dhe po të dyja këto zona i thurën lavde si askush më tepër regjimit komunistë Enver Hoxhës, herë me Çifteli, herë me Lahuta e herë me Isolabe, derisa një ditë u ndam politikisht. Tepelena i mbeti besnike e Tomajtës, Tropoja të djathës hipokritisht, por në embrion janë aq të njëjta, sa këtë e tregojnë më së miri krushit që bëjnë pa fund. Krushi interesante, më është dukur edhe bashkëtesa politike e 31 viteve të fundit të Sali Berishës me Gramoz Ruçin, derisa një ditë dhëndri Tepelena su tregua vërtet burr dhe mori përsi për mëkatet dhe fatet e së djeshmes. Iku duke u lënë rrugë hapësirë të lirë dhëndurve të rinj, ndërsa nusja Tropojane si shtriga në përrallën e bërbardhës me mollën e helmuar në duar ende të skutave të provincializmit politik, me shpresën se do helmoj të tjerë, por me mëkatet e saj thjesht ngordh veten çdo ditë më shumë në sytë tanë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.